Shtëpia Barë tha se presidenti Biden shprehu mbështetjen e tij për një armpushim dhe diskutoi angazhimin e Shteteve të Bashkuara me Egjiptin dhe partnerët e tjerë drejt arritjes së këtij qëllimi. Ushtria izraelite sot sulmoi një ndërtesë ku ndodhej biblioteka dhe një qendër arsimore e Universitetit Islamik. Izraeli pra lajmëroi banorët e ndërtesës, të cilët u larguan herët në mëngjes para sulmit, nuk pati njoftime për viktima. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza, që nga fillimi i luftimeve më 10 maj, të paktën 200 palestinezë janë vrarë, duke përfshirë të paktën 59 fëmijë dhe 35 gra. Të paktën 10 izraelit janë vrarë në sulmet me raketa nga militantët palestinezë, duke përfshirë një fëmijë 6 vjeçar. Organizata e Kombeve të Bashkuara tha se më shumë se 38.000 palestinezë janë zhvendosur nga shtëpitë e tyre në Gaza për shkak të sulmeve ajrore izraelite dhe më shumë se 2500 njerëz tani janë të pastre. Ushtria izraelite tha se shkatëroi 15 kilometra tunele në Gaza që përdoreshin nga Hamasi, si dhe një ndërtesë pesëkatëshe ku ndodheshin zyrat e Ministrisë për çështjet fetare të drejtuar nga Hamasi, dhe vrau komandantin armatosur të organizatës Gjihati Islamik për Gazën Veriore, Husam Abu Harbed. Gjihati Islamik u përgjigj me një sulme raketa ndaj qytetit bregdetar izraelit të Ashdodit, gjatë të cilit si pas zyrtarve u plagosën 7 vetë. Kryeministri Netanyahu tha në një fjalim të hënën pas takimit me zyrtarë të lartë të mbrojtjes se Izraeli do të vazhdojë të vendosë në shënjestër objektet e terroristeve dhe do të vazhdojë të veprojë për aq kohë sa është e nevojshme në mënyrë që të rikthejë qetësinë dhe sigurinë për të gjithë qytetarët izraelitë. Krahu i armatosur i Hamasit është dëtuar se do të ndërmarrë sulmet e tjera me raketa.